Në ditën ndërkombëtare të përkujtimit të viktimave të Holokaustit, kreu i Bashkisë së Tiranës, Erjon Veliaj, bëri thirrje për reflektim dhe për të lënë pas kulturën e urrejtjes, përçarjes dhe shpifjeve. Ai së bashku me ambasadorin e Izraelit në Tiranë, Noah Galgender, vizitoi stendat me foto dhe faktet historike të ekspozuara pranë memorialit të Holokaustit te kodra e liçenit, ku u shpreh se kjo është një ditë për të cilën Shqipëria krenohet, sepse është një nga vendet e rralla në botë që strehojë dhe shpëtoi hebrejët. Kryebashkiaku u theksoi se duhet të reflektojmë nga gabimet e së shkuarës dhe të ndalim nga gjua e urrejtjes. Sot është një ditë shumë e veçantë ku e gjithë bota, jo vetëm Shqipëria, bën një pauzë edhe reflekton mbi Holokaustin. Është dita ku ne përkujtojmë një nga ngjarjet më tragjike të historisë sonë, historinë e shfarosjes së 6 milionë hebrejve në Europë, një nga ngjarjet që ka shënuar kontinentin tonë. Edhe një ngjarje e cila nëse nuk kujtohet, nëse nuk reflektojmë, do të thotë që ne nuk jemi civilizuar, ne nuk po kuptojmë. Ka shumë njerëz cilët mendojnë që ajo që ndodhi në 41-45-ën, shfarosja 6 milionë hebrejve, ishte diçka që nuk përsëritet dhe ishte diçka jashtëzakonshme. Në fakt, do ishim naiv të mendonim kështu. Ajo që ndodhi në 41-45-ën nuk filloi as në 33-ën, kur u zgjodh Hitleri. Kishte filluar kohë përpara. Kultura urrejtjes, kultura përçarjes, kultura shpifjes, kultura damkosjes së dikujt tjetër, të një grupi të caktuar, teoritë e konspiracionit, të cilat pastaj, pasi mbarsin shoqërinë, kur shkojnë dhe në gojë të politikës dhe kur shkojnë edhe në zgjedhje, siç ndodhi në 33-shin, përkthehen pastaj në politika shtetërore të shfarosjes. Pse e them këtë? Se ndoshta jemi larg tragjedive si genocidi, po kulturën e përçarjes, së shpifjes, së damkosjes, së urrejtjes, ende sot ka njerëz që e kultivojnë. Ende sot akuzohen njerëzit pa fakte. Kështu që të mos përsërisë gabimet, do duhet kuptojë çdo njeri, nëse është ambasador, kryetar bashkie, politikan, familjar, që gjërat që themi sot vërtet mund mos ta shkaktojnë një genocid ose një përplasje fizike tani, por helmojnë një shoqëri në afat gjatë që do kenë probleme fëmijët tanë, të cilët do trashëgojnë shoqërinë që ne helmuam sot. Veliaj solli shembullin e familjes Biçaku, nga qërishta e Elbasanit, e cila gjatë luftës së dytë botërore strehoi 26 hebrejnj. Ambasadori i Izraelit në Shqipëri, pasi ka falendëruar popullin shqiptar, ka theksuar se historia e ndihmës së hebrejve është diçka unike dhe pabesueshme, dhe nuk është vetëm një histori e së shkuarës, por i përket edhe së ardhmës, brezave që do të vinë. Kryebashkiaku Veliaj dhe ambasadori vendosën buqeta me lule dhe ndezën edhe qirin në memorialin e Holokaustit në parkun e liçenit artificial.